Mysafirllëku po ju zgjat një gjysmë vjetor. Nxënësve të shkollës fillore Rexhep Elmazi, Nikoqeri u bën ata të Sela Mihallaqit në Gjilan. Shkas u bën punimet në objektin e tyre që nuk u kryen. Fillimisht ka qenë eficienca që ka bërë punime realishtën, mirë po me përfundimin e punimeve tyre, neve na ka hap rrugët ana për me shtu punime tjera. Megjithse me vetëm 30 minuta orën, këta po mundohen që të mos mbesin mangu me plan programin. Pjesa më e madhe e mësimdhënësve ose arsimtarëve janë duke marrë nga një orë tepër. Por kjo metodë është zëre aplikueshme nga mësimdhënësit lëndor. Punën me grupe, punën me nxënës më tepër, ta lëmanash dhe shkojmë në mënyrë tradicionale duke ia shpjeguar në mësimin që ata më ndëgjojnë më tepër. Orët e shkurtra po ashtojnë hallet veçanërisht semimaturantëve. Këtë vetë kemi edhe testin e arritshmërisë, po duhet më qenë pak më të përgatitur sepse ne veç e kemi hub një muaj për shkak të grevave. Për të gjetur të lirë objektin në orari për 7 mëngjesit të shkollës tjetër. Drejtoresha e arsimit Albana Demiri nuk ka pranuar të prononcohet për këtë çështje, megjithatë, sipas safit të shkollës, punimet pritet të kryhen me 15 janar.